الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد. Lavdi, falënderimi dhe adhurimi takojnë vetëm Allahut, krijuesit absolut të gjithësisë, vetëm atij mbështetemi dhe vetëm prej tij kërkojmë faljen e mëkateve tona, mbulimin e tmetave tona si dhe pranimin e veprave tona. Ndërkaq salavatet, selamet dhe përshëndetjet më të përzemërta dhe më të sinqerta çdo herë dhe pa ndërprerje nga thellësia e shpirtit ja dërgojmë Muhammed Mustafas alayhi salatu wassalam, familjes së tij, shokëve të tij dhe gjithë pasuesve të traditës së tij deri në ditën kur nuk do të ekzistojë më kjo gjësi. Besimtarë nderuar, paqja, mëshira dhe bekimet e Allahut qofshin mbi ju, mbi familjet tuaja dhe mbi mbar besimtarët anë kënd botës kudo që jetojnë dhe veprojnë. 2 javët e kaluara e kemi trajtuar një prej ngjarjeve më të rëndësishme kuranore, atë të betejës së Hendekut, e cila para sa ishte e vështirë, duke pasur parasysh faktin që besimtarët detyruan që të ballafaqoheshin me 10.000 ushtar kundërshtar nga aleanca e krijuar nga qifutët, politeistët, disa fise arabe kështu me radhë, ishte edhe krenari për besimtarët, për faktin se ata pa ju trembur syri dhe pa u lëkundur zemrat e tyre u ballafaquan me ta, e para se gjithash i ndërmorën të gjitha shkaqet e nevojshme të fitores. Dhe shkaku kryesor i kësaj fitore, pas Allahut madhërisëm, padyshim se ishte strategjia e përdorur nga ana Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam përmes këshillës që ia dha Selman Farisiu, sahabiu i nderuar, një taktik e më parë nga arabët, por e përdorur nga persët në luftrat e shumta që ata i kishin zhvilluar. Jemi munduar që ta paraqesin përshkrimin sa më të duhur kuranor që Zoti ja bën kësaj ngjarje, duke e mbështetur atë edhe me hadithe autentike. Ndërkaq sonte me lejen e Allahut madhërisëm do t'i nxjerrim disa prej mësimeve më madhështore nga kjo ngjarje kuranore. E që e para për tyre është padyshim besimi i palëkundur në Allahun e madhërisëm. Në kohë frike dhe kërcënimi, besimtari nuk lëkundet, përkundrazi atij i forcohet besimi edhe më tepër. Prandaj sahabët e nderuar të cilët u përgatitën maksimalisht për ta zhvilluar këtë betejë, ata ishin mëse të informuar për atë se kundërshtarët e tyre, armiqtë e tyre ishin të shumtë në numër, ishin të fuqishëm edhe në mobilizim, por kjo nuk ndikoi në zemrat e tyre. Rrethanat e krijuara ishin të frikshme, edhe nuk është se ata nuk përjetuan frikë të natyrshme në zemrat e tyre, kjo ishte krejtësisht normale. Por asgjë nga këto gjëra nuk ndikuan në besimin e tyre të fuqishëm që e kishin tek Allahu i madhërisëm. Dhe këtë Allahu më së miri e ka sqaruar përmes ajeteve të trajtuara javët e kaluara, ku përkundër faktit që atyre u erdhi, pra në mënyrë metaforike Allahu e tregon, atyre u erdhi zemra në gabxher, gjë që nuk ndodh fizikisht, por për shkak të frikës që ata përjetuan, kjo nuk ndikoi që ata të dobësoheshin apo të lëkundeshin në fenë e tyre. Pra, nuk u arsyetuan me atë se po ballafaqohen me një ushtri shumë më të fuqishme e të dorëzoheshin. As nuk u arsyetuan me dobësinë e tyre ekonomike apo me dobësinë e tyre ushtarake. Por ata gjetën forcë për të vazhduar tutje dhe për të mos u lëkundur në rrugën e Allahut madhërisëm, saqë Allahu i lavdron ata përmes ajetit që gjithashtu kemi treguar, walamma ra'al mu'minuna al-ahzab qalu hadha ma wa'ada Allahu wa rasuluhu. Hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu wa sadaqa Allahu wa rasuluhu. Kur i pan gjithë ata ushtar, me gjithë atë mobilizim ushtarak që i kishin, kur e pan atë pamje ashtë të frikshme dhe të tmerrshme, ata nuk thanë se ne friksohemi për tyre, as nuk thanë se ne duhet të tërhiqemi, as nuk u dorëzuan, as nuk u plagështuan, por thanë kjo është ajo që na ka premtuar Allahu dhe i dërguari i tij, e padyshim se Allahu dhe i dërguari i tij e kanë mbajtur premtimin. Kjo duhet na bëjë që të analizojmë shumë edhe të meditojmë tepër. Nëse në rrethana kaq të vështira, sikurse është lufta, e mos flasim për luftrat që janë zhvilluar aso kohë,
Në veçanti luftrat që i kanë përjetu muslimanët e parë, pra ajka e ummetit islam, siç janë sahabët, në krye të tyre Muhammed Mustafaja sallallahu alaihi wasallam. Edhe kjo ka ndikuar tek ata pozitivisht. Si është fjala me ne që jetojmë në kohë moderne, me gjitha këto avancime shkencore, teknologjike, arsimore, edukative, si është fjala me gjithë këtë komoditet jetësor që ne i gëzojmë, e që kjo padyshim se është mirësi nga në Allahu të Madhërisëm, dhe fatkeqësisht ne nuk po e përjetojmë një përjetim tillë sikur se e përjetuan sahabët. Pra, nëse dikush do të duhej ta përjetonte madhështinë e Allahut të Madhërisëm, madhështinë e Islamit, do të duhej ta përjetonim ne në këto mirësi që ne po jetojmë. Pra do duhet që ne të themi hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu. Kjo është ajo që na ka premtuar Allahu dhe i dërguari i tij. Wa sadaqa Allahu wa rasuluhu. E Allahu dhe i dërguari i tij kanë thënë gjithmonë të vërtetën, pra e kanë mbajtur premtimin. Por sahabët e nderuar në momentet më të vështira të jetës, përballë armiqve më të frikshëm që janë ballafaqur ndonjëherë, ata e kanë thënë pra në kulminacionin e vështirësisë, jo në kulminacionin e mirësisë, por të fatkeqësisë, të vështirësisë. Kjo tregon për imanin e fuqishëm që e kanë pasur sahabët e nderuar. Dhe njëherët neve na tregon se si duhet ta trajtojmë mirësinë edhe sprovën në raport me Allahun e Madhërisëm. Pra, mirësitë dhe sprovat duhet bëhen shkak i fuqizimit të imanit tonë, dhe jo shkak i largimit nga rruga e Allahut të Madhërisëm. Pastaj mësimeve të radhës është ajo se drejtimi kërkon urtësi. Pra, udhëheci i mirë i dëgjon mendimet e të tjerëve. Udhëheci i mirë nuk merr vendime kokë në vete, sado javë që të jetë, sado inteligjencë që të ketë. Ai çdo herë këshillohet dhe konsultohet me njerëzit e duhur dhe ata që i ka përreth vetes së tij. Historia njerëzore nuk njeh lider më të përsosur se sa Muhammed Mustafaja sallallahu alaihi wasallam. Nuk njeh lider më të kompletuar, më të formuar, më të edukuar se sa ai. Çfarëdo vendimi që ta ndërmerrte vetvetiu nuk do të gabonte, sepse ka qenë i mbrojtur nga ana e Allahut Madhërisëm që të mos gaboj. Megjithatë, ai u konsultua çdo herë me sahabët e tij, në veçanti me ata që i kishte më të afërm dhe që i konsideronte si të denjë për t'i konsultuar. Sepse ai deshi që i pari ta realizoj urdhrin e Allahut Madhërisëm. O shawirhum fil amr, konsultoi ata, këshilloi ata në çështje të caktuara. E pastaj pasi ti konsultosh njerëzit e duhur, pasi që i këshillon ata, apo merr këshilla prej tyre, udhëzime dhe instruksione të nevojshme, fe idha azamta fatawakkal ala Allah, Allahu thot atë çështjen dorëzoj Allahut, e padyshim se Allahu i do ata të cilët mbështeten plotësisht tek ai. Pra këtu Allahu i Madhërisëm, edhe teorikisht përmes ajeteve të Kuranit, edhe praktikisht përmes shëmbëltyrës së Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, na mëson istisharën edhe istikharën, na mëson konsultimin dhe këshillimin me njerëzit e duhur në çdo rrethon jetësore, edhe për çështjet më elementare të jetës. Çdo herë është më mirë që të konsultohemi, çdo herë është më mirë që të këshillohemi, nga se ne nuk e dim, mund të gabojmë për diçka, e cila në shikimin të parë mund të jetë shumë e thjeshtë, por pastaj mund të ketë pasoja të rënda. Në anën tjetër, pasi që përfundon këshillimi, si një prej shkaqeve kryesore të ndërmarrjes së veprimeve të nevojshme, pason ndërmjetësimi mes nesh dhe mes Allahut Madhërisëm përmes duas, pra istikharja, kur ne çështjen ja dorëzojmë pastaj Allahut. Kemi pyetur aty ku kemi pasur mundësi, i kemi konsultuar njerëzit kompetent që ne mendojmë se janë, dhe pastaj ja kemi dorëzuar Allahut çështjen dhe nuk kemi mërzitur fare për atë se çfarë do të ndodh pastaj. Pra kur ne këshillohemi dhe pastaj ndërmjetësojmë tek Allahu i Madhërisëm, sinqerisht përmes lutjeve tona, dhe në fund ja dorëzojmë çështjen Allahut, çfarëdo që të jetë ajo çështje, e vogël apo e madhe, nuk duhet mërzitemi fare, sepse të gjitha shkaqet sheriatike, legjislative islame i kemi ndërmarrë maksimalisht. Cilado që të jenë rezultatet, çfarëdo që të jenë pasojat, ato kanë qenë në të mirën tonë. Edhe nëse nuk është realizuar ajo që ne eventualisht e kemi planifikuar, edhe nëse nuk është realizuar ajo që ne e kemi paramenduar, por ajo që vije nga ana e Allahut, pas ndërmarrjes së shkaqeve të nevojshme, çdo herë është më e mira për ne. Pastaj për mësimeve të radhës është edhe shfrytëzimi i diturisë së huaj, shfrytëzimi i njohurive të huaja, i praktikave të huaja për që janë të dobishme. Rasti i hendekut,
rasti i propozimit të Selman El Farisi, që i dha Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, është rasti më eklatant se si ne duhet t'i marrim dituritë të tjerëve edhe nëse nuk janë musliman, por që kanë të bëjnë me dunjallëk, që kanë të bëjnë me jetën e kësaj bote, që nuk interferojnë fare në fetari apo edhe në fe. Nëse Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam e ka marrë një praktikë tillë, madje në fillim të Islamit, që në fillim të Islamit xhelozia për fen është çdo herë më e madhe. Pra, nëse nuk do të toleroj një gjë të tillë, më së pari nuk do të tolerohej në fillim të Islamit, sepse mënyra se si ndërtohet shoqëria islame do të ngjelet shembull për gjeneratat e marshme, gjeneratat e mëpasme. Pra, ajo që Muhammed Mustafa ka dashur neve me na tregu përmes pranimit të këtij propozimi është se ne duhet t'i marrim praktikat e dobishme në qoftë se ne kemi nevojë për to. Prandaj propozimi i Selman Farisiut e fitoi luftën. Pranimi i këtij propozimi e fitoi luftën. Në anën tjetër kjo tregon edhe për modestinë e Muhammed Mustafas sallallahu alaihi wasallam, i cili nuk ka lejuar që epiteti i tij të ndikojë në mospranimin e një mendimi të qelluar, e një propozimi me vend. Pra, nuk ka epitet më të lartë se sa të jesh Muhammed Rasulullah, madje edhe Rasul edhe Nebi, edhe i dërguar edhe pejgamber. Nuk ka epitet më të lartë se sa ky epitet. Por kjo ja ka shtu Muhammed Mustafas modestin, alayhi sallam. Dhe sa herë që ka qenë pyetje interesi i përgjithshëm, kauza islame, ai ka marrë mendime të qelluara. Dhe rastet në historinë islame janë të shumta që dëshmojnë për një gjë të tillë, e një prej rasteve më specifike edhe më të drejtë për drejtë është pikërisht rasti i Hendekut. Pranimi i këtij propozimi, pranimi i kësaj ideje dhënë nga ana e Selman Farisiut radhiyallahu anhu, bëri që të fitohej kjo betejë pa pasur nevojë që të derdhet shumë gjak, edhe pa pasur nevojë që të zhvillojë një luftë e madhe. Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "El hikmatu dallatul mu'min, fa haythu wajadaha fa huwa ahqqu biha." Urtësia është gjëja e humbur e besimtarit. Kudo që ta gjej atë, ai ka shumë të drejtë për të. Por më së shumti që ka të drejtë për urtësinë e gjetur është besimtari, sepse besimtari e përdor më së miri urtësinë e caktuar. Çfarëdo njohurie, çfarëdo urtësie që dikush na ofron, edhe ne kemi nevojë për të, ne duhet ta marrim të parët. Ashtu siç e mori Muhamedi sallallahu alaihi wasallam dhe sahabët në betejën e Hendekut, gjë që rezultoi pastaj me një sukses jashtëzakonisht të madh. Për mësimeve tjera, falni se pas të më haru më nalë. Për mësimeve tjera që përçon kjo ngjarje madhështore, është edhe ajo se uniteti është fuqi. Madje historikisht, përgjatë gjithë njerëzimit, në veçanti përgjatë historisë islame, asgjë nuk ju ka sjellur muslimanëve fuqi më të madhe se sa unifikimi i radhave tyre, se sa bashkimi. Sepse uniteti është fuqia e përhershme. Pra, çfarëdo rezultate që të arrijmë ne, atë më së miri e ruajmë kur e ruajmë unitetin mes vete, kur e ruajmë bashkësinë e përgjithshme islame. Dhe kjo ngjarje që ne e kemi trajtuar, pra ngjarja e Hendekut, ka dëshmuar më së miri për një gjë të tillë. Bashkimi i muslimanëve, uniteti i muslimanëve, për të hapur Hendekun, për të realizuar të gjitha urdhat e Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, bëri që ata të jenë më të fuqishëm se sa kundërshtari i tyre. Ndonse materialisht, për nga aspekti i kushteve materiale, armisht ishin pakrahasimisht më të fuqishëm se sa muslimanët. Mirë, por shpirtërisht, edhe nga aspekti i organizimit, nuk ishte fuqi që mund të imposhte muslimanët. Prandaj, jo rallëherë i kanë fituar luftrat edhe i kanë fituar betejat muslimanët pikërisht me të vetmën fuqi, garantuese e që është fuqia e unitetit, fuqia e bashkimit të muslimanëve. Sepse për dallim prej tjerëve muslimanët në çfarë ideali bashkohen? Pra, kush është ideali që ata i bashkon kaq fuqishëm? Është litari i Allahut Madhrishëm, është Kurani, është Islami, është Sunneti i Rasulullahut sallallahu alaihi wasallam. Pra nuk ka ideal më fisnik se sa ky. Çfarëdo ideale që të kenë armiqtë e Islamit, që i bashkon ata, i unifikon ata, sepse edhe armiqtë janë të unifikuar. Madje sot nuk njeh historia e njerëzimit
unifikim më të madh të armiqve kundër Islamit. Por megjithatë ata mbeten të pafuqishëm përballë unitetit të muslimanëve. Nëse muslimanët bashkohen sot, besoni që nuk ka fuqi që mund të imposhtë ata. Në anën tjetër, kush është arsyeja kryesore që neve sot na sulmojnë gjithë? Madje tallen me ne. Është përçarja mes nesh. Nuk është fuqia atyre, është dobësia jonë. E dobësia jonë ka ardhur si pasojë e humbjes së unitetit mes nesh. Për një mendim personal, ne jemi në gjendje me u keq kuptu mes vete, jemi në gjendje me u armiqsu mes vete, jemi në gjendje mos me i dhanë selam njëri tjetrit. Nuk ka humbje më të madhe se sa kjo. Pra kjo është në një farë me shkelje e Kuranit dhe Sunetit praktikisht. Nëse jo teorikisht, praktikisht është shkelje e Kuranit dhe Sunetit. Nga se Allahu nuk lë hapësirë zgjedhore që dikush t'i bashkohet apo të mos i bashkohet radhave të muslimanëve. Thot wa'tasimu bihablillahi jami'a wala tafarraqu. Kapuni për litarin e Allahut gjithë, pas një përjashtim, xhamia, dietarë jo dietarë. Musliman që posedojnë dituri të thella islame, apo dhe musliman të rëndomt, pa marrë parasysh, çdo kush që ndjen veten musliman, e ka për detyrë që ta ruaj unitetin. Uniteti është farz për secilin prej nesh, është farz individual. Ndërkaq përplasjet e mendimeve mund të ndodhin, por kur nuk duhet të personalizohen. Sahabët kanë pas kundërshti të mëdha për çështje të caktuara, por kur nuk janë personalizuar ato. Ne po me marrë me analizu vetëm dy figurat më të ndritura pas pejgamberëve të Allahut, që është Ebu Bekri dhe Omeri. Me analizu se sa herë janë përplasur mes vete për çështje islame, për kauzë islame, gjë që ka pas bëj për shembull me luftimin e disa njerëzve, sikurse rasti i luftimit të renegatëve, ku Ebu Bekri ka thonë duhet mi luftu, Omeri ka thonë s'duhet mi luftu, qysh me qush pat kundër atyre që thonë la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah. Ebu Bekri ka thonë po, vazhdoje hadithin. Vazhdoje se Omeri është argumentu me hadithin umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Që jam urdhëruar që t'i luftoj njerëzit derisa të thonë la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. E ka thonë ata thonë la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, çish po i lufton ti? Ka thonë po vazhdoj hadithin, wa iqamis salat wa ita'iz zakat e kështu me radhë. E ata çka kanë qenë? Ata kanë qenë kundërshtues të zakatit, pra mohues të dhënies së zakatit. Gjë që është bë obligim me luftu ata, sepse po të hapej kjo derë e përdhocjes së konditave islame, sot nuk do të kishte islam. Edhe Abu Bekri ka pas mirë, po kur nuk e kanë personalizuar çështjen mes vete. E kanë ngrit zonin me njëri tjetrin, Abu Bekri me Omerin. Por edhe raste shumëta. Ne sot për çështje banale zihemi mes vete. Për çështje banale menjëherë nga gjuha i përçojmë urrëtiet në zemër. Kjo s'ka mujt me ndodhë të sahabët. S'ka mujt me ndodhë, s'ja kanë leju vetes me ndodhë. Ata kanë qenë njerëz sikurse ne. Mirë po, ata e kanë pas frikë Allahun sinqerisht. Edhe ata e kanë kuptuar seriozisht çështjen e unitetit islam. Ata kanë qenë më së vetëdijshëm se vetëm përmes tyre do të përçohet Islami nesër. Prandaj kanë dashur me lënë një shëmbëtyr të mirëfillt pas vetës, me qenë gjenerata art, e cila pastaj do t'i bartë emanetet e këtij Islami për gjatë brezave të ardhshëm. Për mësimeve të radhës është edhe durimi në vështirësi. Pa durim nuk ka sukses në asnjë fushë. Shembulli i treguar në hapjen e Hendekut, sidomos në hapjen e Hendekut, është shembulli më i mirë se si duhet durohet në rrugën e Allahut. Nuk ka sukses pa vështirësi. Harrone, s'ka mundësi me ardh umetit në tërësi si umet, por edhe neve si individ, si pjesë përbërëse e këtij umeti, këtij trupi madhështor, pa vështirësi, pa mundime, pa telashe, është e pamundur. Siç thot Ibn al-Qayyim rahimahullah, thot nuk ka rehati me rehati. Nuk një historia njerëzore, në veçanti ajo islame, që kanë arritë rehati me rehati. Komoditeti nuk sjell rehati. Vështirësitë sjellin rehati. Mundime sjellin rehati. Njeriu ka nevojë me u kalit, prandaj Allahu i Madhërisht ka lejuar me ndodh këto betejë. Ka mujt Allahu mi parandalu këto betejë, ose ka mujt Allahu i Madhërisht me ndihmu muslimanëve më njëherë në mënyrë të drejtë për drejtë, me aqu një melek, mjafton Xhibril me pasqu edhe i kish shkatruar krejt jo besimtar. Edhe kur ju kanë ndihmuar për shembull në betejën e Bedrit dhe në disa betejë tjera, përmes melekëve të tij, nuk i kanë ndihmuar në mënyrën qysh melekët kanë mundësi me vepru.
Por ja u ka dhënë një shtytje atyne, që ata me pas parasysh se ju do të më ndërmarr gjitha shkaqet e nevojshme. Nuk ka mundësi me ardhë një sukses në jetë pa i ndërmarr shkaqet e nevojshme dhe të kërkuara nga ana e vetë Zotit për nesh. E një prej shkaqeve më të rëndësishme dhe më thelbësore të suksesit, sidomos të fitores, është durimi. Nuk mund me ndodhë me marrë fitoria pa durim. S'ka mundësi. Ne sot jemi duke kaluar në një fazë shumë kritike të umetit. Ajo që janë duke përjetu muslimanët nuk te i kalohet pa durim. Wallahi nuk te i kalohet pa durim. Ata që në mënyrë të drejtë për drejtë pasprovohen, sikurse vëllezërit dhe motrat tona në Palestinë, edhe në disa vende tjera. Ata po ja dëshmojnë Allahut praktikisht se si duhet të durohet. Dhe realisht po na i përkujtojnë edhe ato sekuenca madhështore të sahabëve se si kanë duruar ata. Edhe me thonë la ilaha illallah në ato momente të vështira, edhe me falenderu Allahun, me thonë alhamdulillah, edhe me i dërgu salavat e Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, me dal prindi, baba, me afal gjenazën 6 djemve, edhe me i dhonë mesazh botës se ne duhet me duru, ne jemi shembulli më i mirë i durimit, këtë bën vetëm një besimtar që ka iman të pastër, sinqert në Allahun e Madhërisëm. Këto modelet përmendura nuk janë të rastësishme. Po të mos ishin këto ajete kuranore, po të mos ishte kjo ngjarje e treguar nga ana e Allahut Kur'an dhe nga ana e Muhammed Mustafa alayhi salam, sot vëllezërit dhe motrat tona nuk do të duronin, do të pëlqisnin nga ajo që janë duke përjetuar. Po janë pikërisht këto ajete, këto shembuj madhështor që neve na inkurajojnë, na fuqizojnë imanisht, po na fuqizojnë në besim, sepse fuqia më e madhe një njeriu është besimi në Allahun e Madhërisëm. Prandaj Allahu besimtarëve durimtar nuk ju ka kufizu limit shpërblimit. Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighayri hisab. Durimtarëve Allahu nuk ju ka kufizu kësi sevap. Ka thonë Allahu durimtari e ka sevapin pa limit, sepse nuk është e lehtë të durohet. Një prej argumenteve më të drejtë për drejta të imanit tonë është durimi në fatkeqësi. Kur ti duron. Prandaj pejgamberi Allahut ka thonë ajaban li amri al-mu'min sallallahu alaihi wasallam, ka thonë është e çuditshme çështja e besimtarit. Inna amrahu kulluhu lahu khair. E gjitha kauza e një besimtari, e gjithë çështja e tij është mirësi. In asabathu darra sabar fa kana khairan la, wa in asabathu sarra shakar fa kana khairan la. Nëse e godet në një fatkeqësi, duron dhe kjo është më e mira që ai duhet bëj. Nëse e kaplon një mirësi, ai falënderon dhe kjo është më e mira që ai duhet bëj. Pra ne shtektojmë drejt Zotit Madhërisëm përmes durimit në fatkeqësi, në sprovë dhe përmes falënderimit në mirësi. Dhe këtë më së miri e kanë treguar dhe e kanë dëshmuar sahabët, edhe ata që i pasojnë sahabët e nderuar. Për mësimeve të radhës është ajo se lufta nuk është gjithmonë zgjidhja. Pra shpesh ne mendojmë se nëse zhvillohet luftë, kjo është zgjidhja më e mirë. Betejë e Hendekut e ka dëshmuar krejtësisht kundërtën. Shpesh mbrojtja e mençur është më efektive se sa përballja e drejtë për drejtë. Nga se ne duhet t'i analizojmë dhe duhet t'i mendojmë edhe pasojat. Pejgamberi jon i dashur sallallahu alaihi wasallam pse e përzgjodhi mendimin e Salman Farisiut dhe nuk i mori mendime tjera. Shumë prej sahabëve dhanë mendime të ndryshme, por e përzgjodhi mendimin e sahabiut të nderuar Salman. Por arsye se kjo kishte më pak pasoja. Ai dinte mirë rrethanat Medinë, i dinte mirë rrethanat Mekë. Ai e kishte parasysh se çfarë ishte përgatitur, çfarë aleancë kishin krijuar armiqt e muslimanëve. I analizoi gjitha rrethanat, edhe i paramendoi gjitha rezultatet. Prandaj e mori këtë propozim edhe këtë ide, sepse atij i interesonte që të kishte sa më pak pasoja. Nuk është e logjikshme me e vetë shkatru veten, me u ekspozu para një rreziku të panevojshëm. Vetë Allah e ka ndaluar në Kur'an. Allah thotë wala tulqu bi aydikum ila at-tahluka. Mos u vet gjuani në shkatrim me duart tuaja. Pse e hedh veten në shkatrim me dorën tënde? Ku ke mundësi me i minimizu disa pasoja, madje ke mundësi me i parandalu ato krejtësisht. Kështu ka vepruar pejgamberi jon i dashur Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Euforia e sotme që shpesh herë vrejmë, e cila është shumë e theksuar tek shumica e muslimanëve, në veçanti tek rinia e muslimanëve, na jep të kuptojmë se sa të pavetëdijshëm jemi për pasojat. Gjitha këto betejë që janë zhvilluar prej muslimanëve,
është dashur kohë me arë për mi zhvillu ato. Ne e dim shumë mirë se që kanë përjetuar muslimanët në Mekë për vite me radhë. Edhe e dim akoma më mirë se sa gjatë kanë pritë për me adhonë Allahu urdhrin e luftës. Pse Allahu si ka leju me njerë me luftu muslimanët? Pse jo ka leju një gjatë tillë pas një kohë gjatë? Janë vra, janë prej, janë persekutu, janë vënu fizikisht, psikikisht musliman. Ama Allahu s'ju ka thonë leje me bo gjihad, me luftu. S'ju ka thonë leje. Ka thonë duroni. Se para se më mbrojt pe armikut jashtëm, do të më mbrojt pe armikut brendshëm. Dhe kjo është ajo që nas po mujna me kuptu. Janë disa armiqësit brendshme me veten tonë, me unin tonë që ne i kemi, që duhet fillimisht me shtiru veten për tyre, pastaj me ushtiru pe armiqve të jashtëm. E Allah fillimisht ka dasht sahabat të nderuar, bartësit e mesazhit islam, që t'i çliroj nga këto armiqësi të brendshme. Ka dasht me ia mësu sabrin, urtësinë, lartpamësinë. Ka dasht me ia mësu edhe ndërmarrjen e natyrshme të shkaqeve, nëse nuk ka sukses pa ndërmarrjen e tyre. Prandaj Allahu ju ka thënë sahabëve përmes ajetit kuranor: "Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa", që do të thotë përgatituni kundër tyre, pra kundër armiqve tuaj, me aq forcë sa të mundeni, me aq fuqi sa të keni. Ky ajet neve na tregon se ne duhet me ndërmarr shkaqet e nevojshme brenda rrethanave aktuale. Pra, ne nuk mujna për shembull përmes asaj që kanë përjetuar sahabët në një moment caktuar, në një betejë caktuar, na tash me apliku në këtë realitet aktual. Nëse përputhet realiteti i sotëm me realitetin e djeshëm, në rregull jemi. Por nëse nuk përputhet, ne duhet jemi largpams. Aktualisht ne më shumë t'i kemi nevojë me luftu armikun e brendshëm, me luftu egun ton, me luftu smundjet tona, me shiru veten për këtyre smundjeve. Prandaj është kjo gjendje që e kemi. Dobësia jon ka bërë që me dominu armiqt kundër nesh. Sepse ne akoma nuk i kemi kuptuar realitetin e devotshmërisë. Ne mendojmë sot devotshmëria është me u përplas mes vete. Devotshmëria më primare është me u përplas me veten tënde, me analizu veten tënde, me formu dhe me eduku veten tënde. Kështu kanë vepruar sahabët e nderuar. E tek pastaj kur fuqizohemi ne në shpirt, kur e kuptojmë thelbin e devotshmërisë, kur e kuptojmë se ne nuk jemi këtu për marrëmundsu mes vete, kur e kuptojmë se ideali islam nuk realizohet vetëm se përmes devotshmërisë reale, e cila është ndërtuar me Kur'an dhe me Sunet, atëherë kemi pas mundësi me imu i tjerë. Se historikisht muslimanët kur s'kan qenë më të fuqishëm ushtarakisht se sa jo musliman. Kur? Edhe në kulmin e suksesit tyre, edhe kur e kanë sundu këtë botën, apo shumicën e botës, nuk është se armiqtë e tyre nuk kanë qenë më të fuqishëm se sa ushtarakisht. Por shpirtërisht kanë qenë më të fuqishmit. Andaj s'ka mujt kërkush me i thyj ata. Edhe sot nuk rikthehet krenaria e ummetit vetëm se ashtu siç është rikthy në kohën e sahabëve, në të parat e këtij ummeti. Këtë ka thënë edhe Imam Maliku, rahimahullah, ka thënë nuk përmirësohet gjendja e fundit të ummetit vetëm se ashtu siç është përmirësuar gjendja e fillimit të këtij ummeti. Ne kemi shembullin më të mirë të mundshëm, kemi sahabët e nderuar. Analizoni çfarë jetë kanë bërë sahabët para islamit, analizoni çfarë anomali shoqërore kanë pas para islamit, analizoni çfarë armiqësi kanë pas mes vete. Ne si kemi ato, alhamdulillah. E pse s'po mujna na morin gjallë, pse s'po mujna na me rikthy këtë krenari, sepse nuk pinjojmë prioritetet. Kemi dalë tek tjerët para se me kalu tek vetvetja. Ata fillimisht janë marrë me vetveten e tyre, e kanë pastru veten e tyre, pastaj kanë dalë tek të tjerët, edhe janë ballavaçu edhe me armiqt. Bashkëpunimi ndërmjet muslimanëve, një prej çelësave të suksesit të një shoqërie islame është bashkëpunimi mes tyre, solidarizimi mes tyre. Allahu qartazi dhe prerazi në Kur'an thotë: "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan." Bashkëpunoni mes vete, solidarizohuni mes vete në mirësi dhe në devotshmëri. Dhe kurse si mos bashkëpunoni mes vete në armiqësi dhe në mëkatim. Ne sot për shembull, më shumë nëse analizojmë në tërësi, më shumë bashkëpunojmë mes vete në mëkatim
edhe në armiqësi se sa në mirësi dhe në devotshmëri. Prandaj jemi këtu ku jemi. Thjesht duhet me e kthy anën. Pra, me bashkëpunu në mirësi dhe në devotshmëri dhe kursesi mos me bashkëpunu në mëkatim dhe në armiqësim mes nesh. Dikush thot, mirë be hoq, po na si mi tu e luftu njëri tjetrin me armë, edhe pse ka shumë raste që fatkeqësisht kanë luftu muslimanët edhe mes vete me armë. Por a nuk mjafton lufta që jemi duke e bën me fjalë? A nuk mjafton lufta që jemi duke e bën me akuza, me paragjykime, me mendime të këqija, me përgojime? Çka bëton tjetër? Bile kjo luftë është shumë më shkatruese se sa lufta frontale. Se fundja kur e din para vetes kanë e keja dhe çfarë po thot për ty dhe si po të sulmon, ke mundësi edhe më mbrojt dyqysh. Ama çka më bën me ata që po flasin mas shpine? Kur i yti, kur Hasani fol për Huseinin, Muhamedi fol për Osmanin. Kjo është armiqësia më e madhe që na mund na bëj vetes, më shumë se sa që na bën dikush tjetër. Prandaj thot Allahu i Madhërisëm, kursesi mos bashkëpunoni në mëkatim edhe në armiqësi. Bashkëpunoni në mirësi dhe në devotshmëri. A nuk mjafton bashkëpunimi i aleatëve jo musliman kundër islamit dhe muslimanëve në armiqësimin ndaj nesh dhe në mëkatimin që neve po synojnë me na thellunte, që na janë ndihmu atyre edhe mes vete? Absolutisht nuk lejohet një gjë e tillë. E shembulli i ngjarjes së betejës së Hendekut është shembulli më i mirë se si duhet bashkëpunojmë mes vete. Mënyra se si janë bashku sahabët, mënyra se si kanë bashkëpunuar, secili e ka luajtur rolin më konstruktiv të mundshëm në hapjen e Hendekut, në ballafaqimin me armikun, në fitoren e kësaj beteje. Secili prej tyre. E para se gjithë është Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ai ka qenë modeli më i mirë këtë drejtim. Kur ju ka thonë sahabëve, bashkohuni mes vete, bashkëpunoni, mos lejoni me u përqa. Ata e kanë marrë seriozisht këtë çështje. Nuk kanë thonë masi që kanë dalë prej xhamisë apo prej konakut, ku kanë qëndruar musliman, hajt be leje hoxha çka po thot. Nuk kanë thonë se fundja hoxha flet me ajetet Kuranit dhe me hadithe të Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Nëse ti ke një antipati ndaj atij hoxhe, kjo nuk t'jep të drejtë ty mos më marr ajetin edhe hadithin. Se fundja ajo që po e thot prej ajeteve dhe hadithe ajo qëndron. E nëse ti thua kësaj, realisht ti tregon për një smundje të madhe në zemrën tënde, që ti ose e ke vrejt, po s'po don me e shëru, ose si e tu e vrejt. S'mundesh me e shëru. Sahabët i kanë marrë seriozisht këto gjëra. A ka thonë Allah, ka thonë Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, e kanë marrë shumë seriozisht. Ja Yahya, khudh al-kitaba bi quwwa. O Yahya, merr librin seriozisht, merr fuqishëm. Që i bie çdo ajet Kuranit, do të më marr seriozisht. Çdo hadith të Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam do të më marr seriozisht. Sidomos ato që kanë të bëjnë me përmirësimin e veteve tona. Kjo është ajo që më marr më seriozisht se sa çdo gjë tjetër, sepse pe këtu fillon realisht suksesi. Allahu i ndihmon besimtarët, s'ka dyshim. Teorikisht gjithë e dinë, mirë po kur përjetohet kjo dhe praktikisht, kjo na fuqizon imanin në raport me Allahun e Madhërisëm. Dhe kjo ka ndodhur me sahabët e nderuar në betejën e Hendekut. Kur përpjekjet janë sinqerta, ndihma e Allahut vjen në mënyra të paimagjinueshme. Nuk ja ka marrë mendja sahabëve në Hendek se kam ju ardha jo fitore. Nuk ja ka marrë mendja, ama kanë qenë të bindur në fitore. Pse kanë qenë të bindur në fitore? Se kanë ditë që Allahu nuk i le pa ndihmë. Allahu ka premtuar dhe ka garantuar që ai çdo herë është me besimtarët e tij. Madje jo vetëm që ju ka ndihmu, por ju ka ndihmu në mënyrë të jashtëzakonshme. Ju ka dërguar erë të fuqishme që jo muslimanët e kanë përjetuar, muslimanët se kanë përjetuar. Edhe ju ka dërguar melek që i kanë mbjellë frikën në zemrat e tyre. Përkundër faktit që kanë qenë numerikisht shumë më tepër se sa muslimanët, ushtarakisht kanë qenë shumë më të fuqishëm, prap janë friksu për muslimanëve. Nëse është dash dikush me u friksu, nga thellësia e shpirtit, është dash me u friksu musliman. Nëse është dash dikush me qenë i bindur në fitore, është dash me qenë jo musliman. Ama musliman kanë qenë bindur në fitore. Pse? Se kanë qenë bindur në ndihmën e Allahut ndaj tyre. Allah thon Kur'an, "Fa arsalna alehim rihan wa junudan lam tarawha." Ne ju kemi dërguar atyre në Hendek rih, pra një erë të fortë, të fuqishme, që s'ja u kalon as çadrat, as tenxherat e as zjarrin me qëndru.
Edhe ja u ka dërguar melekët e tij që i kanë mbjellë frikën në zemrat e jo muslimanëve. Kështu ndodh edhe me ne, nëse jemi të bindur në ndihmën e Allahut ndaj nesh. Kanë me ndodh sprova, kanë me ndodh fatkeqësi, kanë me ndodh çfarë do që ndodh për shkak të tonin, ndodh për shkak të bëmave tona. Edhe fatkeqësia kur vjen është për shkak të bëmave tona, për shkak të gjunaheve tona. Edhe sprova kur vije për shkak të imanit ton. Pra, në çdo rrethon ne jemi fitimtar. Në qoftë se e kuptojmë, edhe në qoftë se e mirëpresim. Pra, nëse ndodh një fatkeqësi, dijeni mirë se është një gjuna që ne kemi vepruar, ajo fatkeqësi ka ardhur. O ma asabekum min musibetin fe bima kasabat aydikum. Nuk ju godet ndonjë fatkeqësi vetëm se për shkak të veprave tuaja. Dika ja ke huq, dika ke bërë gjuna. Po në anën tjetër, Allahu nuk çon fatkeqësi, se meriton, se ruhesh prej gjunave, ama të çon sprova. E kur çon sprova, të ngrit Allahu, të kalit Allahu. A kemi menduar na që jetën e kësaj bote e kalojm pa u sprovu? E hasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun? A mendojnë njerëzit që kanë me kalu jetën e kësaj bote pa u sprovu fare? Jo, vallahi. Besimtarët janë të parë që kanë mos sprovu. Se kanë me dëshmu Allahut besimin e sinqert. Dhe për këtë arsye Allahu i ka këshillu sahabët e nderuar me ajetin kuranor: Am hasibtum an tadkhulu al-jannata walamma ya'tikum mathalu alladhina khalu min qablikum? A keni menduar ju që do ta fitoni xhenetin? A keni harru që para jush ka pas shumë popull e alamet burra, alamet pejgamber, e pasues pejgamberësh që janë sprovu? E dini rastin kur ka ardhur Khabbab ibn al-Arad, edhe është ankuar te pejgamberi jon i dashur sallallahu alaihi wasallam për shkak të torturave dhe dhunës madhe që ja kanë shkaktuar, me të shtri ty në gaca, me shpinë, edhe me ta djeg ty lëkurën për zgjalli. Nuk është vallahi sprovë lehtë, është shumë sprovë rëndë. E shumë tortura tjera që ja kanë bërë, ja Rasulullah, deri kur kështu na? Është nervozuar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ka qenë i mbështetur në këndin e çapës dhe është nervozuar kur e ka dëgjuar këto. Nuk ka dash me leju që në zemrën e sahabëve me hyj plagështia. Ka thonë, a keni harruar që para jush ka pas burra që mishin ja kanë ngre pe jashtit. Ja kanë shkul mishin pe jashtit. E i kanë varros për zgjalli. Edhe nuk janë ndërzu. Nuk janë zbras për fejes Allahut Madhërisht. Atëherë sahabiu ka kuptuar që ka dalë se nuk po bëj ka më ndërzu. Dhimbjen të mëdha, mirë po kur dorohet për hir të Allahut, gjitha ato dhimbje shndrohen kënaqësi, sepse Allahu bën që imani t'u jep kënaqësi në zemrat atyre që kanë dëruar për hir të tij. Për mësimeve të radhës është ajo se lideri është i pari që sakrifikon. Merreni, analizone jetëshkrimin e Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Çdo herë ka pri, edhe në vlera, edhe në betej, edhe në çdo sakrificë që ka pas nevojë ummeti. Çdo herë ka qenë i pari. Jo vetëm me fjalë, por edhe me vepra. Pra ku ju ka thonë pejgamberi jon i dashur me hap hendekun. Edhe kur kanë hasë në vështirësi të hapës, për shkak të atij gurit madh, që s'kan mujt me thy, ky ka dalë, ka zbritë dhe ka thonë marini mu. Edhe ka thonë, bismillah, me të parën, 1/3 u thy. Bismillah me të dytën, 1/3 u thy. Bismillah me të tretën, u shkatru krejtësisht ai shkëmbi madh. Edhe çdo herë i ka motivu, jo vetëm praktikisht, por edhe me fjalë, edhe gojarisht i ka motivu. Kur i ka pa ato sekuencat e së ardhmes, se si do të çlirohet një prej dinastive më të fuqishme të asaj kohe, perandorive më të fuqishme të asaj kohe, që ka qenë Persia, që ka qenë Jemeni, Roma e kështu me radhë. Këto kanë qenë motivime të përshpitshme nga një lider i mrekullueshëm sikur se ka qenë pejgamberi jon i dashur Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, sepse udhëheci i vërtet është shembull për popullin e vet. Edhe në punë, edhe në sakrificë. Prandaj Allahu kur kanë filluar sahabët me u ligështu, jo me u plagështu, se plagështia edhe ligështia kanë dallim. Pra, ligështohesh nga lodhja, ligështohesh nga mundi i madh, nga puna e madhe, nga angazhimi i tepërt. Mirë po, plagështimi në shpirt nuk bën me ndodh. Prandaj e ka qortu Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, madje edhe jo vetëm qortim, por edhe e ka nënçmu gjendjen e ummetit kur do të jenë shumë në numër, por do t'i ka prej wehni, plagështia. E wehnin e ka sqaruar se çfarë është, ka thonë është dashuria për dynjan dhe urrejtja për vdekjen. Aq shumë do të lidhen muslimanët pas dynjas, saqë nuk do të kenë dëshirë as me vdek. E nuk bën me na ndodh plagështia. Dhe për këtë arsye kur i kanë ndodhur disa prej ligështive që i kanë përjetuar sahabët në Hendek,
atëherë Allahu e ka zbrit ajetin kuranor, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ju në Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam e keni modelin më të mirë, shembulltyrën më të mirë. Pra mënyra se si po duron pejgamberi jon i dashur, ju do të më durua si soi. Mënyra se si po ballafaqohet me këtë vështirësi, mënyra se si po e hap hendekun, si po e trajton problemin, si po menaxhon situatën, para së gjithash si po i menaxhon emocionet e veta. Barën më të madhe e ka pas vetë ai. Përgjegjësinë më të madhe e ka pas Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Ama nuk është dërzu, nuk është plagështu, përkundrazi ka vazhduar me qenë motivimi më i mirë për sahabët. Shëmbëltyr në këtë drejtim. Edhe ne, sa herë që likështohemi një jetë, e nuk duhet të plagështohemi kurrë një jetë, vetëm përkujtonem pejgamberin ton dashur, sallallahu alaihi wasallam. Vallahi këndellësh. Kushdo që ka pak iman në zemër, vetëm kur e përkujton se çka ka kalu pejgamberi jon i dashur, me çfarë është sprovu, edhe nuk është dërzu, automatikisht vjen një farfuqie për mos me u dërzu, me vazhdu tutje. Prandaj sahabët e kanë mësuar sirën, jetë shkrimin e Muhammed Mustafas sallallahu alaihi wasallam, sikur se i kanë mësuar surat e Kuranit. Se kjo është shumë e rëndësishme në jetë. Çdo herë teori, ndonjëherë duhet me i përkujtu disa praktika që i ka përjetuar vetë Resulullah alaihi wasallam edhe sahabët tjerë. Për mësime tjera do të vazhdojmë javën e ardhshme, inshallah, pse deshta me i përfundu sot, por janë disa mësime shumë të rëndësishme që unë kisha dashur me i paraqit para jush. Deri në takimin e radhës, nëse keni ndonjë pyetje me parashtruar, urdhroni.